Fondiqni podcastin, miqësisht Elida, episodi 109. Po vim në një episod në cilin do doja të kthesha pras një mesazh që ju kam çuar pas episodit të 100, kur ju shkrova dhe ju thashë lutem më shkruani cilat episode ju kanë ndihmuar më shumë. Dhe pyetja që nuk isha bërë në fakt ishte pyetja çfarë mesazhi shkeni për sa i takon punës që unë kam bërë apo punës që bëj. Dhe çuditërisht shumica e mesazheve që kanë ardhur, përveç se janë shumë inkurajuese dhe ju falenderoj me gjithë shpirt, janë fjalë shumë të mira, janë fjalë shumë inkurajuese. Ka shumë prej tyre në fakt që japin shumë sugjerime, dhe këto sugjerime më shumë kanë të bëjnë me përkushtimin tim më të madh për sa i takon podcastit, qoftë edhe nga ana cilësore, qoftë edhe duke më thënë të gjithë shumica e tyre, duke më thënë Lida shiko me çfarë konkuron, janë shumë njerëz që dalin dhe bëjnë ca podcaste apo videokaste, cilat janë shumë dhe shumë të tërheqësme, janë shumë më me zhurmë, janë më interesante. Dhe është e vërtet miq. Në fakt unë do i kthehem këtyre, po vetëm për të të parën se kjo ishte në fakt shumë e përsëritur. Pra ishte sugjerimi për cilësi shumë më të mirë të bërjes së podcasteve apo të videokasteve, të daljes në mënyrë më të zhurmshme për t'i bërë reklam sipas fjalës që ishte shkruar më shumë këtij podcasti. Dhe e treta, si thash, ishin disa pyetje, të cilat do t'i drejtohem pak më vonë dhe do t'i marrni nga një. E para, ju lutem ata që më kanë çuar mesazhe, shumë prej tyre më thoshin që nëse do, unë këto ta them edhe me audio. Thash, okay. Kështu që e kam shtyrë ndarjen e mesazheve. Në fillim e mendova që ta ndaja thjesht me duke marr foto, siç më kanë ardhur, por përderisa disa thanë që shikoj më mirë mund ta shkruaj, më mirë mund ta them se sa ta shkruaj, se më duket sikur atë e shkruaj në mënyrë shumë miqësore, apo drejtohem, po nëse ta ndaj me të tjerë do doja të ishte më formale. Gjithsesi, e dhan shumë shkurt, ju falenderoj shumë, po jashtëzakonisht shumë për mendimet tuaja, dhe të përmbledhura si shtash do të ishin. Janë shumë mendime konstruktive për sa i takon rritjes së cilësisë. Janë shumë mendime konstruktive për sa i takon pyetjeve dhe sugjerimeve që kanë për shumë nga podcastet që ata mendojnë që janë më të mira sepse i kanë ndihmuar më shumë. Dhe e lidhur ngushtë me këto që thash më lart është ajo që unë do dua të flas sot. Në fakt, pyetja më e përgjithshme që ishte në 90% të rasteve, ishte pyetja që kishte të bënte shumë me burimin e optimizmit tim, edhe me çfarë mendon që të bën të suksesshme, dhe shumica e tyre më thoshin a mendon që ti je suksesshme dhe çfarë mendon që të bën ty të suksesshme. Është shumë interesante si pyetje. Në fakt, arsyeja pse është se në tregun ton, pak a shumë të qenit i suksesshëm, të bëhet i barabartë me të qenit i pasur. Dhe të qenit i pasur ka një konotacion jo shumë pozitiv. Mbani mend që në 30 vitet e fundit, në këtë kohën e tranzicionit, shumica e njerëzve që u bën të pasur dhe u bën të themi brenda natës të pasur, ndoshta nuk kanë qenë brenda atyre pritshmërive që ne ishim mësuar të kishim për njerëzit që janë të suksesshëm, apo të pasur, apo që janë në drejtim, që mund të jetë qoftë në drejtimin politik apo në drejtimin ekonomik. Atë që unë do doja të thoshja dhe mendoj që ka vlerë të ndajmë për gjithë bashkë, është që mund të ketë një lidhje direkte midis të qenit i suksesshëm dhe të qenit i pasur, por mund edhe të mos ketë lidhje fare, ose mund të ketë edhe lidhje midis të qenit i pasur dje, dhe sot e shikojmë që shumë atë përva marrin, dhe po shikojmë cili është burimi nga kanë fituar. Por unë nuk kam shumë çfarë të ndaj për këto gjërat e tjera, në përgjithësi mundohem të qëndroj larg gjërave në cilat unë nuk jam specialiste, s'kam ndonjë ekspertizë veçantë flasë si kanë për të tjerët apo si po gjykohen sot, nëse i kanë në rrugë të ndershme apo të pandershme. Unë realisht nuk kam ndonjë mendje për këtë gjë, mund të pres mendimet tuaja, nëse dikush ka një mendim tjetër. Por unë do flas konkretisht për atë gjë që unë di të bëj dhe që e mësoj nga përvoja ime, nga puna, në karrierën, në biznesin tim, apo dhe nga klientët
që kanë karriera dhe bizneset e tyre. Dhe le ti ta ndajmë që të pyetën e të themi, a jam e suksesshme? Dhe nëse po, ja kam dalë në tregun e punës? Në fakt, e thëmë thjeshtun në një fjali, dhe pas e do të filloj të ashtjeloj pak më shumë, është, realisht nuk mund të thuash sot që fillon të ndërtosh dikë apo të ndihmosh dikë të ndërtohet në karrierë, vetëm mos kesh kaluar ti në atë rrugë. Pra nëse unë luftoj fort që të ngrë individ dhe skuadra në tregun e punës, duke i bërë që të përdorin të gjitha ato potenciale që janë të ndërtuara në ta, që janë të investuara në ta në mënyrë të mrekullueshme, unë do doja të thoshja përgjigje e parë që më vjen në mendje është çdo gjë që unë e ndaj me ju e kam kaluar vetë. Dhe a jam e suksesshme? Le të themi së pari, çfarë është sukses për mua? Dhe ndaj arsyeja pse e them dhe çdo gjë do flas është që në moment që unë e them këtë për vete, këtë po kërkoj dhe për ju, secili në një letër kap edhe shkruaj, çfarë është sukses për ty? Unë do flas për veten time. Dhe realisht jam shumë e hapur në këto që them, dhe shumë nga miqtë e mi këtë më thoshen që ka raste që ti fletë shumë të tepër për veten, për gjëra që, jo për veten, po për gjëra që zakonisht njerëzit nuk para e ndajnë, po unë mendoj të gjitha që mund të ndihmojnë dikë aty që më dëgjon, pse jo? Asnjë gjë që kam bërë nuk është e kam të fshehtë, dhe asnjë gjë nga ato që do bëj do të jetë e fshehtë. Po kthehemi prapë, çfarë është sukses për mua? Unë në fund të ditës, ajo që arrit të kuptoj, dhe arritë të mas veten, nëse kam qenë e suksesshme apo jo, është. A arritë të ndikoj të jeta profesionale personave, apo e skuadrave, me të cilët unë punoj dhe për të cilët unë punoj, që t'i bëjt jenë më produktiv, më njërzor, t'i apin mrapshën shoqëri, duke bërë këtë gjë, në fakt, unë bëj që të prodhoj të mira materiale dhe për familjen time. Pra, në këtë mas matje, unë them që çdo ditë unë mas nëse jam e suksesshme, nëse kjo ditë ka qenë e suksesshme për mua apo jo. Dhe realisht them që të harri këtu, që të harri të kem këtë lloj mase, që të them që jam e suksesshme apo jo. Cilat janë disa nga elementët? Dhe ishte pikërisht të dëgjuarit e mesazheve tuaja, të lexuarit e të dëgjuarit se sa i kishin në audio clips, sa ishin të shkruar. Ajo që fillova të reflektoja është çfarë më bën realisht që unë çdo ditë të kem mundësi të shikoj dhe të them që po, sot ka qenë një ditë e suksesshme. Që automatikisht më bën më të suksesshme, pse? Sepse në bazë të kësaj pune që unë kam bërë, realisht kam fituar të mira materiale, në të cilat jetoj dhe ja dalë në tregun e punës relativisht shumë mirë. Po jap një ushtrim si thash. Fillojmë me të parën gjë, cila ishte ajo që tham shkruaj. Çfarë të bën ty të suksesshëm? Pra, nëse unë thash që mua më bën ato tre gjëra që thash më lart, ju mund të dëgjoni gjërat tuaja, çfarë ju bën ju të suksesshëm? Çfarë është gjëja që kur vë kokën e jashtë në darkë thua që po, kjo ditë e vlejtë të jetoj. Dhe pastaj futemi pak më thellë. Si arrita bëj këtë gjë? Dhe këtu janë në anglisht, më dalin më kollajt i them, por ju mund të vini në shqip në gjuhët që jeni më rahat. E para fare jam determined, jam shumë e vendosur. E dyta jam different, jam ndryshe nga të tjerët. Edhe treta nuk jam desperate, nuk jam e dëshpëruar. Konkrete fare. Si mund t'ja dalësh, ti ishe suksesshëm pas karantinës, për shembull, duke u mbështetur në këto tre cilësi të mia, të cilat unë punoj ti mbaj fort dhe punoj ti zhvilloj në mënyrë të vazhdueshme. Nuk kemi një orë periudhë më të vështirë. Për shembull, që nga krijimi i kompanisë MITC, nuk është se kam kaluar në një periudhë tjetër më të vështirë. Ama në kompaninë tjetër që kam pasur, që ishte Parnas Travel and Tour, e krijuar në 1992-shin, dhe aktive deri në 99-ën, tek ajo kompani, unë kam mësuar dy goditje të forta, të cilat kanë qenë dy burime mësimesh të mrekullueshme, të cilat në këtë kohë, për kompaninë tjetër tani, janë absolutisht mësime të vëra. Cilat ishin këto dy goditje? Ishte kompania që unë ndërtova në 92-shin, dhe është nga të parat, mendoj ishin 3-4 të parat agjensi turistike që u krijuan në Shqipëri. Ajo ishte, do më thënë, mendoni sa mund të dëmtoj një agjensi turistike, lufta civile e 1997-ës. Ishte shumë vrastare. Dhe prapë mendoj që ja dore 98, unë hapa prapë agjensin, dhe prapë filluan punonin, teri sa ndodhe pasaj lufta e Kosovës, që ishte 99, në të cilin përshkak se isha e përfshirë
në mënyrë vullnetare tek Fondacioni Lidhja, erdhi një moment që ose do vendosja të hapja prap sezonin, që fillon e sezoni veror, ose do të vazhdoja të punoja me vëllezërit kosovar, dhe për vëllezërit kosovar, në qytetin e Sarandës. Në të dyja këto raste, ajo që ndodhi ishte që u godit kompania, u godit jashtëzakonisht shumë, por mësimet që unë mora si person ishin që sot më kanë bërë të jem çfarë? Shumë i vendosur. Ka ana tjetër të jem edhe çfarë? Shumë i veçantë, sepse unë nuk mendoj që shumë njerëz kanë pasur ecjen time me të mirat dhe me të këqijat, të cilat kur unë i sill sot, i sill në një paketë mësimesh, të cilat mua bëjnë të jem shumë e veçantë krahasuar me të tjerët.